gjithë ky sukses I reformës energjetike, rimëkëmbja financiare e shoqërisë, rimëkëmbja e gjithë sektorit, pagesat që po bëjnë qytetarët, po ju kthehen mbrapsht qytetarëve me investime. Shërbimi I furnizimit të energjisë elektrike kërkon vazhdimisht investime dhe ne këtë po I kryejmë, kryesisht në Tiranë, tashmë siç u tha nga drejtuesi I kompanisë, ka dhe plane shumë konkrete siç do të fillojmë me dy stacione shumë të fuqishme në Tiranë, të cilët do ta përmirësojnë dukshëm furnizimin me energji elektrike në qytetin e Tiranës, por investimet këtë vit po vazhdojnë në gjithë Shqipërinë dhe është një fond gati prej 5 miliard lekësh, pra afërsisht 50 milion dollar, të cilat po investohen nga korporata për përmirësimin e infrastrukturës energjetike për sa I përket shpërndarjes. Edhe unë mesazhi është shumë I thjeshtë, është shumë I qartë, besoj kuptueshëm për gjithë qytetarët, kontributet e tyre, parat, pagesat janë shtuar, ulja e humbjeve po përkthehet në investime dhe sjell siguri më të madhe për sistemin tonë energjetik, tarifa më të qëndrueshme të energjisë elektrike dhe bën vendin më të sigurt nga pikpamja energjetike. Kështu që këto politika po përkthehen gjithmonë në dobi të qytetarëve.